Përshëndetje. Përshëndetje miqtë të Spektrum. Sonte do t'ju paraqes një emision i cili ka dy pjesë. Pjesa e parë është Drishti. Në fakt un kam bërë shumë emisione për Drishtin dhe intervista po ashtu, por kësaj radhe Drishti ka një veçantë sepse i është përfunduar, i është restauruar, i është rregulluar rruga dhe sigurisht rregullimi i një rruge në kushtet e një turizmi historik është diçka e jashtëzakonshme, por se çfarë do të sjellë, sa do të sjellë dhe si do ndikojë kjo rrugë pastaj edhe në emision, mbase edhe me disa njohuri e disa pjesë historike, mund të nxjerrim edhe një konkluzion. Pjesa e dytë është një pyetje që bëj unë në mënyrë retorike, por që në fakt ka ka në brëndësi të saj edhe një të vërtet madhe. Në trashëgiminë tonë kombëtare po eksperimentohet dhënia me koncesion të administrimit të saj. Një nga faktet më të jashtëzakonshme është pikërisht edhe Butrinti. Pra pyetja është që a është e shëndetshme, gjithmonë thojza, që trashëgiminë tonë kombëtare t'ia lejojmë të huajve të administrojnë? Këto janë dy pjesët e emisionit dhe unë t'ju ftoj, ju miq të Spektrum, që ti dishni. Sigurisht kanë edhe narrativat historike edhe shpjegimet e mia të rastit, të cilat patjetër e bëjnë të domosdoshme faktin kur bizedohet për histori, për trashëgimi kulturore shqiptare. Përshëndetje, përshëndetje miq Spektrum. Mbasmehet është porta e hyrjes në kështjellën ose vend toponimin qytezën, tashti mund të quhet atë fshatin me shumë pak shtëpi që kanë mbetur të Drishtit. Në fakt është Drivasti, është një nga vendet e sigurisht urbanitetit dhe qytetërimit shkodran dhe shqiptar, është vendi ku kanë dalë dhe statutet e Drishtit, kryesisht statute religjionar, por që bënin dhe administrimin e qytetit. Kjo është Kodra, ku sigurisht është kështjella mesjetare, rregulluar nga venecianët dhe më vonë edhe turqit. Në fakt, mbas derës, shikoni, mbas mejet, kanë ndërtuar një rrugë, ose më mirë, kanë zakon të thonë pedonale, por ajo pedonalia është ngarkuar vetëm historikisht me atë po themi infrastrukturën e saj apo ka dhe një ngarkesë tjetër e cila është nën të. Kjo është pastaj për të zbuluar nëse është e drejtë apo nuk është e drejtë ta bësh edhe ta quash pedonale. Megjithatë është bërë një lloj restaurimi dhe rregullimi që për mua është i padrejtë. Kjo është një rrugë të tillë e cila mbulon sigurisht histori. Por Drivasti, Drishti është ajo pjesë e urbanitetit shkodran, rreth e përqark kështjellës Shkodrës, që rrënjët i ka në neolitin e vonë. Kulmin historik edhe gjetjeve e ka në urbanitetin e shekullit të 8. Pastaj, sigurisht që kjo kala, kjo kështjellë, me atë historinë e saj të kalimit nga Balshajt ke Venediku, nga Balshajt ke Turqit, nga një urbanitet në urbanitetin tjetër, nga luftrat, në pushtimet, në rrethimet deri sa garan në dorë të Perandorisë Osmane në 1478 me kalan e Shkodrës, ka të dhënat e saj të mrekullueshme për sa i përket jo vetëm historisë, por në përgjithësi edhe asaj që konsiderohet trashëgimi e madhe e jona, trashëgimi e madhe kulturore historike që kanë përgjithësi Shkodra. Normalisht është varë nga Tivari si një pjesë e madhe e religionit e diocezës, po themi arqipeshkvisë të Tivarit, ka pasur edhe ajo lavdinë e saj, Drishti ka pasur lavdinë sepse është ndarë nga Shkodra, nga varësia nga Shkodra. Rregullimet më të mëdha, sistemimin më të madh, urbanitetin më të madh pa diskutim që e ka pasur kur Balshaj, duke mos e mbrojtur dot, Gjergj Balshaj i dytë, duke mos e mbrojtur dot nga pushtimet edhe nga sulmi Osman, ju a dha Venedikasve. Dhe përfundimisht ato në 1422 kanë vendosur sovranitetin e tyre të plot përmi
për një urbanitet, një qytet të tillë fantastike për Shkodrën. Megjithatë, për më qartë dhe më gjatë, ndiqni edhe narrativën time historike për mi Drishtin. Fryrnjer është një fladi mrekullueshëm edhe mund ta shikoni qartë edhe rrugën e bukur. Megjithatë, pa diskutim që ngritja e kësaj rruge, rregullimi, shtrimi, asfaltimi i mirë e ka bërë më të aksesueshme, më të kapshme, kollaj këtë vend banim, fshat që quhet Drisht sot, por që ka qenë edhe një nga kenaritë tona kombëtare për sa i përket urbanitetit dhe qytetërimit. Ndiqni emisionin. Përshëndetje miq të Spektrum. Në emisionet e mia, në shkrimet e mia gjithmonë nuk e kam anashkaluar as sipërkaluar, as distancuar një nga kryeveprat urbane që i gjithë rajoni Shkodrës ka pasur dhe ka një historinë shumë shekullore të tij. E sigurisht është Drishti, Kështjella, vend banimi, i cili sot është katandisur vetëm me 4-5 shtëpi. Por dje ka qenë një nga shkëlqimet e mëdhaja urbanistike, religionare, mund të them princërore, si qendër klerikale, religionare, venedikase, si një moment i shkëlqyer i statuteve kryesisht religionare, por edhe qytetare, si një pjesë e madhe dhe e rëndësishme e zotrime të Balshajve. Sot, aty është bërë një punë shumë e mirë përsa i përket dërgesës së turistave, vizitorëve, duke ndërtuar, duke riparuar, duke restauruar një rrugë e cila ishte përfaqe të zezë. Sigurisht që rruga është pjesë e rëndësishme e zhvillimit të turizmit dhe investimi për të bërë rrugën për të quar në Drisht, në Kështjellën e Drishtit, në vend banimin historik, mesjetar, por me rrënjë në antikitet të Drishtit, është një nga fitore dhe mlaje që bën koha e sotme përse i përket turizmit kulturor dhe historik. Ishte një rrugë keqe, shumë e dobët, sot është një rrugë e mirë dhe sigurisht unë e bëra me një dëshirë jashtëzakonisht të vjetër për të udhëtuar deri në Drisht me një rrugë të tillë. Është një punë shumë e mirë e bërë dhe më duket edhe kualitative e cila të çon në një nga vendet ku me të vërtetë guidat mund të shpjegojnë, mund të dërgojnë turistë shumët dhe mund të shpalosin atje edhe qytetrimin, urbanitetin tonë, sidomos të zonës së Shkodrës, sidomos për rreth Kalas, me histori shumë shekullore, si një predominancë e jashtëzakonshme në antikitet, në mesjetën e hershme, në mesjetën e vonshme dhe në modernitet. Rruga sigurisht i bën këtë, e çon. Dhe nuk ishte rrugulluar vetëm rruga që të qonë në Kështjellën e Drishtit, por ishte rrugulluar e gjithë rruga që kalonë në për atë zonë. Në një farë mënyrë e gjithë rruga ishte jashtëzakonisht e mirë dhe kjo të bënë të kesh akoma ide dhe mendime se diçka për mirë do të bëhet, diçka për mirë po bëhet edhe sigurisht që ata që e kanë bërë dhe që e kanë marë përsi për të bëjnë, kanë falenderime nga të gjithë. Mirë po, çfarë do të thotë që të bësh një rrugë të mirë edhe mos të jesh i Zotit, mos mundesh që ta shfrytëzosh? Sigurisht duke filluar nga ora e mesit, vëren që plerat janë prezente kudo. Nuk janë pastruara, si nga komuna, ashtu edhe nga, sot nuk i thonë komunë, po i thonë pjesë përbërëse të Bashkisë Shkodrës,
që nga që nuk përdoret edhe shumë edhe gati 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 nuk të del edhe si e si fjalë, po themi komuna. E postribës nuk do që të pastrojë. Por këtë gjë e shef edhe kur ngjitet sipër në kështjellën e toponimin, fshatin, vendin ku në një farë mënyrë historia është e jashtëzakonshme edhe që është Drishti. Drivasti i famshëm. Degët e pemve, shkurrët janë prezente. Duket që mirëmajtja nuk është në as syt, as menet e pushteteve vendore. Pastaj është tjetër gjithë flasësh edhe për pushteti qendrori, i cili edhe i bënë dhe si bënë detyrat e veta, po gjithsesi, gjithsesi, është detyrë e pushteteve vendore që të mirëmbajnë, spakut nga ana e pastërtisë, ato që quhen site kulturore monumentale. Drishti është vetëm 6 km me urën e mesit edhe bëj një lidhje fantastike me anë të një rrugë shumë të mirë. Ju thash rruga e re tash është jashtëzakonisht e mirë. Përshkon një natyrë të bukur dhe të çon deri në vend ku ka edhe vend pushime ku mund të qëndrojnë dhe makinat. Kur futesh në atë që quhet fshat tash, e shikon se me të vërtet çfarë lënie, çfarë degradi është. E para banojnë shumë pak njerëz të cilët kanë duruar deri në këto momente që të banojnë pikërisht në një vend të tillë. Janë shumë pak familje. Aty është bërë një muze i cili kishte qëllimin e mirë për të prezantuar, por nuk funksionon. Tipike e pushteteve që ndërtojnë diçka, harxojnë paret, hedhin një tender, por nuk e vënë në funksionim. Nuk po bëj vrejtje tash se si mund të ishte ndërtuar, e tek mund të ishte ndërtuar, çfarë se i ka, e kanë bërë. Ku është funksioni? Për çfarë funksionon? Çfarë prezanton? Kujt ja prezanton? Është gjithmonë mbyllur. E kanë ndërtuar, por nuk është funksional. Dhe kjo është pothuaj aq keq sa mos ta ndërtosh fare. Kanë restauruar, kanë bërë edhe një rrugë. E kanë studiuar se çfarë mbulojnë duke bërë atë rrugën. Po ky është një diskurs tjetër. Sepse degradi duket në anët e fshatit. Çfarë organizojnë që ta bëjnë Drishtin për t'i treguar historinë, e cila patjetër duhet të ishte ekspozuar në muze, qoftë edhe me eksponate që vetëm flasin, nuk eksponojnë dhe nuk nxjerrin. Realisht objekte cilët ti përkasin Drishtit. Ku historia fillon që me Neolitin e vonë, është Mesjeta, janë sundimet Venedikase, Balqës, dhe Turqëve njëkohësisht, Osmanëve. Mirë që nuk vendoset në punë muzeu. Dhe mirë që guidat dhe organizimet të pushteteve vendore nuk marrin përsi për gjallërimin e organizimin e nuk e di festave, panajireve, festivaleve të rinis. Tashi rruga është e shkëlqyer dhe mundesh patjetër edhe një festival rinie ta në qofsin Tiranë organizojnë 5 festivalin rinis. Dikur e kanë festu, gati gjysmë politikisht, në Reç mundet edhe në Drisht të organizohen vendje spektakolar, festivale rinie, nuk e di për çfarë këtë kreativitet duhet ta kenë pushtetet vendore. Bashkia Shkodrës që e ka si pjesë, si territor, po dhe vetë komuna aty. Panajire gjithashtu. Panajire me prodhimet e zonës. Rrethet ciklistike, amatoriale dhe profesioniste. Pa tjetër koncertet natyrave të ndryshme. Konkurseve të bukurisë. Po pa tjetër duhesh bërë edhe një përcaktim
Kjo Alemanën e DRKK-s. Monumenteve të kulturës Shkodrës. Të rrugës që turistët të ngjiteshin në një farë mënyre në rrugë të pastruar dhe të mirë shënjuar. Deri sipër në majt kodës ku janë edhe mbeturinat, rënojat e kështjellës. Kështjellës veneciane dhe pastaj edhe osmane. Sigurisht që të gjitha këto do të bënin që Drishti ishte më atraktiv. Dhe sigurisht do t'i bënin derë edhe Shkodrës. Sepse sigurisht rruga është tash shumë e mirë. Çfarë kanë të tepërta këto fjalë të mia? Mjafton që t'ulet dikush në bashkinë e Shkodrës, që ka marrë përsipër të bëjnë edhe drejtimin e kulturës, edhe mundet që patjetër të realizojnë diçka. Mbase kanë fantazia, ku mama te presesa unë. Mbase mendja e tyre e sprovuar e re, plot kreativitet, shpik më tepër kështu, element, se sa unë. Mund bëhen workshope, nga më të ndryshme. Mund xhirohen dokumentar, mund shpallen pa tjetër edhe tituj, mund të shpallën edhe raportet që ka e gjithë zona me kulturën dhe me artin, pikërisht në Vendrisht. Mund të krijohen dhjetra e dhjetra show, spektakl, mund të bëhen ditë rinie, dhe kjo pa tjetër që nuk ma mërë mene që nuk i ka shkuar në mend njerëzve të kulturës edhe të artit në bashkinë e Shkodrës. Sigurisht që i ka shkuar. Jam i bindur që i ka shkuar. Por në base ju mungojnë të hollat, të shkoqërat e gjërat tila se realisht duhet jenë të aftë të bëjnë të gjëra. Fakti është se ka shkuar një rrugë. Dhe ajo duhet pa tjetër shoqëruar me aktivitetet tila, të cilat ta bëjnë Drishtin jo të lëngoj dhe duket si një diçka e lëshuar, e abandonuar plotësisht, e te kaluar, e lënë vazdore, e papastruar, në shirë të fatin. Kjo ishte ajo që mund thoja për Drishtin dhe pa tjetër duhet pasur parasysh në një veprim të mrekullueshëm që është bërë me rregullimin, restaurimin, ndërtimin, shtrimin e një rrugë jashtëzakonisht mirë deri atje. Në anën tjetër, Drishti në historinë e tij ka kalime të jashtëzakonshme dhe është një pjesë e rëndësishme e urbanitetit rreth përqarë Shkodrës. Ati urbaniteti i cili pa tjetër nis i fort në Bizantinizm, sundohet nga ajo që është quajtur mbretëri, monarki, sërbe, por ama shkëlqimin kryesore ka me Balçet. Edhe këtu vjen edhe ajo histori e cila duhet sqaruar për me kush janë Balçet. Malazezet sigurisht i kanë tyret, sërbët thotë janë tonët, por dhe shqiptarët, historiografia jonë, edhe një pjesë e historiografisë botërore tonë, janë me origjinë shqiptarë dhe janë shqiptarë dhe ata. Nga vetë fakti që Strazimiri, si thanë edhe Balça i dytë, Gjergji, sundonin bashkë, se zakonin princave shqiptarë. Balçat janë shtirë dhe në Kanin dhe ma ndenë në Vlorë. Ato pa tjetër për të bërë balë Osmanve kanë kërkuar ndihmën e Venedikut, po janë sigurisht nuk kanë qenë mirë me sërbet. Nuk kanë qenë mirë me mbretrinë e mbetur të sërbe. Jo vetëm që nuk kanë qenë mirë, po kanë qenë në luftë me ta. Ato dijen lidhjet tona, sidomos edhe me Skënderbeun,
me atë pjesë të princave të malit zi. Sigurisht ai kishte motrën e martuar atje. Dhe një pjesë e tyre janë edhe nipa. Të gjergj Kastriotit. Sepse janë nga një bashkim mi ndish një princ i Malazez edhe motrë Skanderbeut. Por Shuflaj, edhe sidomos Kristofrashi, po dhe shumë e shumë të tjerë, Akademia Britanika, enciklopedia famshme e tyre, shumë studiush në botë, nuk është se ju alejnë sërbëve originën e balçeve, bile, shumë janë të dakord që vinë nga një pjesë degë e balçeve, pjesë e Venedikut. Por pjesa më e madhe besojnë se janë nga Baleza. Në malcit madhe, rajoni i madh i Shkodrës. Janë studimtarë që i kthyen dorë dhe jo morën përfundimisht të famshme perandori dhe të famshme mbretëri serbe. Dhe janë plotësisht me origjinë shqiptare. Normalisht, balçat u kthyen në vitin 1369 në besimin katolik roman. E bën se aty ishte etnogjeneza e tyre, liturgjia e tyre e parë në besimin katolik roman. Dhe e bën sepse do të kishin mbrojtjen e Venedikut, sigurisht që të dyja janë edhe bashkë. Por nuk detyruan pjesë të popullatës në çundimin e tyre që ishin patjetër në besimin e tyre. Religionin e tyre katolik roman. Ishte një pjesë e madhe e shqiptarëve që i përkisnin këtij religioni, dhe këtu është edhe problemi i madh për mbi studimtarët e Shkodrës dhe rajonit të madh tyre. Realisht balçat shtriheshin edhe akoma më andej Tivarit. Po shkonin poshtë deri në lumin e Vlorës. Balçat kanë luftuar me topiet. Pastaj kanë përfunduar me martesa. Balçat kanë luftuar me muzak. Dhe sigurisht kanë bërë lidhje martesore, farafisnore. Po kështu kanë vepruar edhe me lidhjen. Kështu kanë vepruar edhe me Shkodrën, administrimin e Shkodrës. Dhe balçat kanë qenë edhe sundimtarët e Drishtit. Drishti sigurisht ka ra 1478 në sundimin e Osmanëve, kur u rrethua Shkodër. Sultan Mehmeti, masi merte qytetet për rreth Shkodrës, i pushtonte, pastaj rrethonte edhe Shkodrën. Shkodra nuk ra në 78, por ra 79, atëherë masi bëri rezistencën shumë mujore në rrethim. Por këto histori janë të vjetra që në 1380, 1393-in Shkodra është dorëzuar, ke balçat është rimar. Është dorëzuar ke Osmanët, është marrë prap nga ato. Është dorëzuar ke Venediku. Shkodra në përgjësi dhe sundimet e balçave, po dhe Drishti, ka pasur këtë lloj fati. Historia e Drishtit është e lidhur me historinë e sundimtarëve të Shkodrës, balçave. Është e lidhur me Gjergj Balqa e parë, pasta edhe Balqen e dytë, pasta edhe Menipin, janë sundimtarët e Shkodrës. Lufta midis, lufta historike midis, janë shqiptarë apo janë sërb, dhe pasta janë dhe malazezet në mes, është luft historike që nuk është sqaruar asnjëherë, por ato kanë qenë sundimtarët e Shkodrës. Kanë rapë, kanë pas historinë e tyre dhe i kanë kthyer dorë, kanë bërë rezistencë. Si ndaj Osmanëve, marrëveshje me Venedikut nganjëherë kanë dalë edhe kundra. Por një gjë dihet e qartë, kanë qenë gjithmonë kundra asaj prepotence dhe asaj kërkese të vazhdueshme të serbëve që të jenë sundimtarë ata. Balçat pikërisht këtë gjë kanë bërë. Kanë kundërshtuar që nga fillimi i tyre dhe deri në fund sundimin serb. Dhe kjo është mëse e qartë në histori dhe mëse e shkruetur dhe e pranuar. Në këtë pikë dua që historinë e tyre
ta lidhë sidomos me Drishtin. Duke thënë fjalët në fillim se duhet patjetër respektuar një vend, një toponim i tillë që akoma banohet nga 4-5 shtëpi, por që po të duan pushtetet, mund ta gjallërojnë jetën, mund ta bëjnë një atraksion të jashtëzakonshëm historik edhe për turistët e huaj dhe turistat të vendas. Rruga tash këtë gjë e bën të mundur. Vilesh me plot bukuri dhe me një shpejtësi të jashtëzakonshme sepse është sigurisht rrugë shumë e mirë. Tani po ju lidhem në një narrativ treguese timen për historinë dhe faktet e Balçeve për të ndjekur dhe pjesën e dytë të emisionit. Qëndrimet ndaj origjinës familjes Balçeve janë shumëta dhe autorë të ndryshëm shprehen me hipotezat e mposhtme, asnjëra prej të cilave duket të jetë përfundimtare. Mirë po mbi të gjitha dhe në interesin tonë është hipoteza e origjinës shqiptare. Konsulli rus në Shkodër dhe Prizren gjatë Perandorisë Osmane, Ivan Stepanovic Jestrebov, e lidh mbi emrin e familjes me toponimin Bales, Balec, pranë Shkodrës, në Rjoll. Gjuhtari Gjerman Gustav Wigand, pandete një prejardhje të përzier shqiptar o vle, kur pa që mbi emri Balça figuronte në listë të hershme mbi emra shqiptar në Rumani. Mirë po, e qërem bej vlora, jashtë zakonisht i besushëm për hipotezat dhe mendimet e tia historike, ishte i prirë të besojë në poimet e Duçengut, te vepra Illyricum vetum et novum, që për Balçajt shkruan, quidam ex Albanie proceribus cognomento Balça, dhe të orbit ex indigenis nobilibus Albanie, sepse si pas ti, vetëm një prejardhje shqiptare përputhet me veprën dhe sjelljen e Balçajve. Vlora gjithashtu pohon për pasuesit rumun të Balçave. Sipas burimeve të përdorura nga historiani asaj kohe franciskan Athanas Gegaj, Skënderbeu pohonte si ishte trashëgues i Balçave, spakut kjo ndobi të centralizimit të fuqisë së tij. Josef Suir pohon që Balçat formon një shtet shqiptar dhe u përpoqën të mbronin nga hordhit pushtuese turke. Për origjinën shqiptare flasën dhe dy studiues bashkohor, Gazmend Shpuza dhe Pranvera Bogdani. Dhe në përgjithësi, historiografia shqiptare mbështetet hipotezën e prejardhjes shqiptare nga historianët bashkohor të specializuar në fushën e mesjetës, konsiderohen studimtar shqiptar. Mëtej përmendet fakti që tek Balçajt qeverisja përbëri nga tre vëllezërit, Strazimiri, Gjergji dhe Balça i dytë, të cilët nënshkruan që të tre së bashku dokumentet dhe përdorin të njëjtën vul. Plungjufi, historiani, vënduke se institucioni bashkëqeverisë Hase dhe tek fisnikët e tjerë shqiptarë dhe ishte karakteristik për familjet e mëdha shqiptare, patriarkale, si rezidencat përkoshme u shërbenin Tivari, Ulqini, Shkodra dhe Vlora, kurse në muajt e verës shpërnguleshin në rezidencën e tyre të martësive Tivarit. Origjinës shqiptare si pas shpuzës e konfirmon dhe toleranca fetare që treguan Balçat pas konvertimit në katolik, e cilat dalonte nga intoleranca e te iskashme e mbretërve sërb të cilit ishin të dhënë pas shrënjose se rezive. Studiusi mesjetës amerikani Kiril Petkov i quan shqiptar e përkështu veprojnë dhe Plamen Zevkov. Kristof Rastri, sidomos me gjithë studimet e ti, Kasem Biçoku, Rolando Fabrini, Akademia Bulgare Shkencave dhe Enciklopedia Britanike. Ka pastaj edhe hipotezat e origjinës sërbe, edhe këto patjetër janë të vendosur, abile është edhe një nga ato që konsiderohen studiues të historisë edhe i rëndësishëm që është Elsi, gjithmonë e nxjerrë si me prejardhje sërbe familjen e Balçave. Ka dhe hipoteze latine e vlehe. Nështë historia është shumë e qartë, gjatë sundimit Car Dushanit e emri i familjeve Balça, si pas burime të origjinës nga Balezi i Shkodrës, mbedet në një arsir, po thuaj, të pa sjaruar mirë dhe sot e kësa dite. Pas dekis Dushanit, a i ose bitet i shtin dorë
Ulqinin, Tivarin, Shkodrën dhe Budvën, duke u zgjuar drejt Bregdetit në 1360. Raguza i mbështetin luftën e tyre kundra zhuparit Humit, Vojislav Vojvodinovićit, të tre vëllezërit Balça, Strazimir e Gjergji, i parë dhe Balça i dytë, e kthyen Gentën ose Zetën në një shtet pavarur nga mbretëria serbe. Ata prenë lidhjet me carin e ri serb, Stefano Roshin, i cili e konsideronte Balçat rebel dhe i trajtonte si kundërshtar. Ai nxiste kundër tyre Sundar Slav dhe Venedikun. Në 1361 morën qytetarinë e Republikës së Raguzës, cilët i mbështetin luftën e tyre kundra zhuparit Humit, Vojislav Vojvodinovićit, më pas nisi pushtimet e tjera në Arbërinë Veriore dhe shtriu zotrimet e tij nga Ulqini Drisht, për zgjeruar ambicet e tyre bregdetare dhe për të forcuar lidhjet me Perëndimin. Në vitin 1369, tre vëllezërit kaluan nga riti ortodoks në ritin katolik dhe morën qytetarinë venedikase. Megjithatë, ata nuk detyruan varësit të ndryshonin fenë si ata. Mande ndihmuan të ngrihej një manastir ortodoks në Ulqin. Përpjekjet për zgjerim drejt jugut ndeshën në rezistencën e fisnikëve të tjerë shqiptar. Një betejë zhvilluar në vitin 1364 me topijajt, të cilët ishin zotrit e Durrësit, Balçat u thyen kurse Gjergj Balça u zurop. Vetëm ndërhyrja e Raguzës bëri që Gjergji u lirua dhe armiqësia midis familjeve mori fund me martesën e Karl Topis me Katelinën e Balçave. Për të vullosur aleancën me muzaket e Beratit, Balça i dytë u martua me vajzën e despotit Andrea. Më pas Balçat u zjeruan drejt Kosovës dhe Vlorës. Së bashku me sundimtarët shqiptarët Beratit, Orit, Përmetit dhe Korçës luftuan mbetjet e perandorisë serbe të Car Dushanit, në radhë parë me mbretin serb Vukašin, më pas me të birin e tij Marko Kraljević, të cilin i morën Kosturin. Ky fundi u përpoq më kot për të marrë Kosturin me ndihmën e Osmanëve. Pra serbët bën aleancë me perandorinë osmane për të luftuar pikërisht Balçajt. Në atë kohë, vëllezërit Balçaj për hetë parë kishin bashkuar një zotrim të vetëm pjesën më të madhe të trojës shqiptare, duke përfshirë Zetën, Buzuin, Viset e Kosovës, Dibrës, Lezhës, Matit, Ohrit dhe Kosturit. Autoriteti i tyre shtrihet në Shqipërinë e Poshtme dhe në Çamëri. Konflikti me topijet dhe osmanët. Alianca me topijet nuk qeje gjatë. Principata e topijis krijon të ndërprerjen e mes zotrimeve veriore dhe jugore të Balçajve, duke i ndarë ato nga vasal të tyre të jugut. Në këtë arsye, aktualizuan projekte tyre të vjetra, përshirje në Durrës dhe më gjërë. Në vitin 1383, ata ja dorën të madhen Durrësin nga sundimtari i tij Karl Topija dhe krijuan në vazhdimësi territoriale veri jug. Në vitin 1385, ushtria e Balçave u ndesh në Savër me një ushtri osmane, e cila kishte depërtuar në zotrimet e tyre jugore. Të ftuar nga Karl Topija, Balça i dytë ran betejë, kurse ushtria e tij u shpërtallua. Kjo disfat dhe goditjet e vazhdueshme të osmanëve tkurrën zotrimet e Balçave. Kosova ran dorë të princeve slav, vasal të sultanit osman, kurse Karl Topija rimori prap Durrësin. Gjergji i dytë, Balça, mori pjesë në betejën e Kosovës në vitin 1389, 3 vjet më vonë, u ndesh prap me forcat osmane duke rënë rob. Kundrejt lirimit të tij, ulshua Shkodrën duke mbajtur vetëm Ulqinin e Tivarin. Në shtator 1395 e rimori sërish Shkodrën, po për shkak të izolimit dhe situatës rënd, ja dorëzoi Venedikut bashkë me disa këshilla të afërta në këmbim të një provizioni vjetor. Sisoj siguroi për krajën e venecianëve dhe kishte dorë të lirë të akmeri kundër rivalit e tij në radh parë, Radik Gjurashit, të cilin e latë vrarë. Pashtu vuri në trysni kundërshtarët e tij, që ti kthyer në vasal të osmanëve dhe synonin sodrimet e tij. Balça i tretë dhe konflikti me Venedikun. Pas vdekjes së Gjergjit të dytë erdhi në fronin biri i tij, Balça i tretë, 1403-1421. Në vitin 1404 i shkputi Shkodrën dhe Drishtin nga Venediku, por venecianët kaluan në kundër ofensiv dhe deri në verë të vitit 1405 pushtuan Shkodrën, Drishtin, Ulqinin, Tivarin dhe Budvën. Në vitin 1407, Balça i tretë rifiloi sulmet e tyre, por ata të nërgjeshëm për mbështetjen që ai gëzonte në atë tredh, i afruan paqe e cila u nënshkrua në vitin 1408 pranë Durrësit. Dy vite më vonë, Venediku i shkeli kushtet e paqes, Balça i tretë i mbështetur nga popullsia e pakënaqur e Shkodrës dhe Ulqinit,
dhe nga disa krerë shqiptar i sulmoi sërish zotërimet venedikase. Ndoset mbështetur nga osmanët, venedikasit nuk përballuan dot sulmet e Baçës, i cili arriti të rifitonte disa nga qytetet e tij më përpara. Në nëntor 1412 u arrit një paqe e re mes Venedikut dhe Baçave, e cila njihej këtë fundit në drejtim të zotërimit Budvës të Tivarit dhe Urçinit kundrejt lëshimit të Shkodrës. Gjithsesi, kjo është historia e larmishme, e çuditshme, e jashtëzakonshme e zotëruesve sundimtarëve të Shkodrës dhe pjesës më të madhe territoriale që ndonjëherë në një familje e madhe sundimtare, princash shqiptar ka pasur, jo vetëm në territoret e ashtu quajtura midis asaj që konsiderohet Albania Veneta, por në përgjithësi të territoreve shqiptare, ku flite edhe në atë kohë Shqip, besoje Shqip edhe njëkohësisht kishte popullsi shqiptare. Përshëndetje. Përshëndetje miqtë Spektrum. Sonte pa dashur të bëj asnjë lloj polemike ose pa dashur të them asgjë kundra ose pro, më duhet të bëj një arsyetim bashkë me ju, nëse është e shëndetshme apo jo, nëse është kombëtare apo jo, nëse është shkencore apo jo, nëse është teknikisht e mirë apo jo. Dhënja me koncesion të madhësive të jashtëzakonshme të trashëgiminisë kulturore kombëtare tonë. Miq të Spektrum, kë konsideroj unë madhësi të mëdha, jashtëzakonshme, të larta të trashëgiminisë kombëtare tonë? Sigurisht Kalan e Shkodrës, Parkun Arkeologjik të Shkodrës, sigurisht Kalan e Lezës, Parkun Arkeologjik, pjesën poshtë, Kalan, pjesën sipër, në malë. Sigurisht Apolonin, sigurisht Bylis, dhe pa diskutim, sigurisht Butrintin. Janë shumë e shumë, pa tjetër, janë edhe pjesët e UNESCO, si që është Gjirokastra edhe Berati, si që është Antigoneja, Amantja, si që është Oriku, janë pjesë jo vetëm të identitetit kombëtar, po të lashtësisë, të antikitetit dhe rrjedhshmërisë të historisë tonë, derisa vim të historia me shqiptarë. Është identiteti jonë kombëtar në këto troje, ose spakut, ne jemi ato njerëz të cilët kemi trashëguar këtë peisazh, këtë natyrë, këtë trashëgimni, të cilën e kemi detyrë për ta administruar dhe ruajtur. Kote fundit, për jo thjesht kote fundit, por këto 3-4 vitet e fundit, është edhe ideja e administrimit të Butrintit, dhe kjo ide pastaj elaborohet për të bërë edhe për shumë pjesë të tjera të trashëgiminisë, për mi administrimin nga privati, nga njerëz të huaj, të cilët do administrojnë trashëgiminin ton kombëtare, trashëgiminin ton kulturore kombëtare. Ato që konsiderojmë ne krenari kombëtare, ato që se kanë të tjerët në botë dhe e kemi ne, që është lidhur me historinë, me vijushmërin në urbanitet, në qytetrim, në të përveçmen ton dinjitare dhe identitare kombëtare. Në pjesën ilirike, e periote, pastaj shqiptare, sigurisht në ndikimet helene, sigurisht në ndikimet romane, por gjithmonë në dinjitetin ton kombëtar,
Ashtu si kundër i gjithë Ballkani, ashtu si kundër i gjithë bota. Kulturalisht kanë pësuar ndikimet e mëdhaja nga kulturat e mëdha botërore, si që është ajo helene, romane, por dhe kulturën tonë ilire, në gjithë bregdetin. Nga Vlora deri në Sipër, në Kroaci, gjithë bregdetit Dalmat. Po kjo dignitet, kjo anë e ADN-së tonë kombëtare, e trashëgimisë, po shtrepytjen dhe njerë, është e shëndetshme që të administrohet nga të tjerët. Janë dy njerës që janë kulmin e piramidave dhe piramidave kulturore, në trashëgiminë kulturore, që kanë punuar dhe kanë drejtuar, si që është profesor Neritan Cega dhe Auron Tare, i cili ka qenë edhe drejtori i parkut të Butrintit, që jo vetëm nuk janë dakord, por arrin të pa sofistikuar shumë fjalën, të sqarojnë që është e pamundur që identitetin tonë kombëtar, trashëgiminë tonë kombëtare, të administrojnë të huajt. Mirë po, mania për PPP, partneritet privat-publik, bide dhe me të huajnë, jo me të tonë, e ka gjetur këtë vend në një, dhe sigurisht mu më lejo të them këtë punë, kam qenë dhe drejtues institucioneve të trashëgiminisë kombëtare, kam punuar me vite në trashëgimi, kam punuar në muze, në arkiv, kam drejtuar monumentet e kulturës edhe DRKK-t, i kam formuar përsa i përket raportet që kishin me lisin e re dhe veprimin për mbrojtjen e identitetit tonë kombëtar, bile kam bërë dhe rregulloret. Dhe janë me qindra shkrime që i përkasin pikërisht asaj që ne i themi trashëgimi kulturore. Pra, edhe unë jam një person, krahas gazetarit dhe historianit, që jam i ndjeshëm këtë drejtim. E sigurisht, profesor Neritani, për Butrintin edhe për Bylysin është jashtëzakonisht i ashpër, por edhe në vendet tjera që administrohet dhe që ka tendenca është i ashpër, Auroni pastaj është absolutisht kundra vendimeve të qeverisë, të Ministrisë Kulturës, për dhënien me koncesion 10 vjet. Një fondacion i quhet Prince and Peers, konsiderohet britanik, por hajde shpjegoje realisht çfarë është. I cili duhet të administrojnë pasurinë, një nga pasuritë më të mëdha kombëtare, më të jashtëzakonshme, më të vizitueshme, siç është Butrinti. Por para se të filloj, duhet të them që në 20 vjetet e fundit kam marr fund, ose është drejt fundit të marrjes fund, aftësia jonë në arkeologji. Ne nuk kemi më shkollat e arkeologjisë. Ne kemi sigurisht arkeolog, por të gjithë zbulimet e i bëjnë të huajt. Edhe po thuaj, të gjithë gërmimet, ja lejojmë fushatave që hedhin në i lek të huajt. Ne vetë jo. Ndërkohë që ne kemi pasur arkeolog fantastik të jashtë zakonshëm, mos t'i përmend emrat, sepse janë lavdi e jonë a jashtë zakonshme. Babe Birë është Hasan Ceka me Nintan Cekën, po janë shumë të tjerë. Absolutisht burat e shkëllqyër. Sot kemi arkeolog me gjithse me pakic, po s'kemi mundësin për gërmime, për të marrë vendime të tila radikale në mbrojtje dhe në zbulim njëkohësisht. Ne i bëjmë të huajt. Por që do të thotë kjo për ne? Erdhën të huajt, në bushat, gërmuan, e mbuluan ikën. Shkuan një marë, gërmuan, e mbuluan ikën. E para, punojnë aty ku ka interes. E dyta, është shumë e vështirë ti kuptosh se çfarë bëjnë me ato çfarë gjejnë. E treta, nuk kanë asnjë interes, është interesi jon kombëtar, ata i mbulojnë e ikin. Dhe ne, ministria jon,
Raporti që ka me trashëgiminë dhe me identitetin dhe dinjitetin tonë kombëtar, pak i bën përshtypje. Vim në një moment që kemi shumë pak arkeolog, shumë pak para, fonde për gërmime, kanë betur 2-3. Është një ekspedit franceze, ajo polakja që vjen e ikën, gërmoni dhe ikën. Vjen e lëshon nga i fjalë, të Shkodra është 5.000 vjeqe. Ato që kanë thënë të tjerët edhe, zbulum ne, thëtë. Zbulon vetëm një skelet edhe ikë, asgjë tjetër, më tepër se sa ka që ti nuk di, asnjëherë, realisht, si çfarë kanë zbuluar, kush janë materialet, thonë kemi proces verbale, tjera, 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 po praktikisht është në dorë të huajve, dhe jo në dorën tonë. Nuk edhe që ne, e bëjnë edhe në botë, po imaginoni të shqit gërmoni në Itali, të huajt edhe të kenë gjithë shkanë dorë ata, ose shkojnë Turqi, pa tjetër që shkojnë arkeolog të mlej, nga gjithë bota. Po kush i le që të drejtojnë ato dhe të bëjnë qëfar duan ata, gjenë qatë duan ata dhe mos përgjigjen. Të mbulojnë sa herë duan dhe zbulojnë sa herë duan. Kush i le? Ky është një problem në vete. Pa angazhimi, pa fuqia, shtërpësia e arkeologjisë tonë, ashës të famshme, është mënyrë të jashtëzakonshme në krahasim me dikurshmen. Imagjino në mënyrë që të vjen jashtëzakonisht keq, që në demokraci sillemi më dobët se sa në diktaturë. Pikrisht për këtë element. Në atë kohë kur zbuloheshin dhe kishim me 10 arkeologë, me 10 fushata, fillonte dilte koha e mirë, sigurisht ilçoheshin 5-6 grupe, 10 grupe arkeologësh të zbulonin ku dolë në Shqipëri. Sot kjo punë është e pa imaginushme. Edhe pse janë prishur ateljet, edhe pse janë prishur ai organizim dhe nuk është ndërtuar akoma një organizim i ri i cili të jetë dinjitar dhe në mbrojtje të trashëgiminisë tonë kulturore. Ndërkohë që shumë kulla, shumë rënoja prishen se nuk ruhen dot. Tashi vjen momenti, mas gjithë kësaj që shpjegova, që dikush mendon pse mos t'i japim me PPP, edhe heqim qafe dhe nxjerrim edhe një lek. Mi po çfarë po i japim me PPP? Është e shëndetshme kjo? Shikoni, t'i japësh butrintin me PPP është njësoj si t'i japësh në Rom Koloseu. Edhe kujt? Austriakëve, bilas austriakëve, jo, japonezëve, të administrojnë ato. Ato ta kishte pranuar shteti italian këtë, Ministria Kulturës italiane. A do ta kishte pranuar opinioni publik i specializuar dhe jo i specializuar i Italisë që japonezët administronin Koloseum për 10 vjet, 20 vjet, ta mirëmbanin ato, ta prezantonin ato. Japonezët thoshin se ky është Koloseumi ku këtu kanë luftuar, e kanë ngritur filani, e ka bërë filani, bile mund që ishte edhe ka qenë një samuraj aty. A do t'ishte logjike kjo? Kjo nuk është çështje politike, s'ka lidhje me politikën. Kjo ka lidhje me ekonominë, financat. Ky është një këndvështrim. Na administrojnë me PPP të huajt. A mund të lejohet, a mund të mendohet që trashëgiminia jonë historike, kulturore, ADN-ja jonë kombëtare t'ju lejohet në dorë të huajve për të administruar. Një pyetje është shumë e kollajt. Kalaja e Shkodrës me PPP, a mund t'ju dorëzohet malazezve për të administruar? Po, ato do të vinin me njerë të administronin kalan e Shkodrës. Leti thuash edhe shifra, nuk e di sa. Po, shkojmë ke logika ekonomike, kemi nevoj për para. Kemi nevoj për lek. Dhe, hedhim këtë PPP, edhe kalan e Shkodrës për 10 vjetë, ja le ministris një fondacioni malazes, mundësisht edhe sërb, dhe ata të shihin do të administrojnë kalan e Shkodrës. Sigurisht, flamurin shqiptar do të qëndrojnë aty se ka disa regula, ama historinë do të bërën si dorin ata. Do të prezentohen si dorin ata. Pas të dalë nga dalë do ndronin stema, forma.
Edhe flet prezantimet do t'i bëshin me ngjyrat e flamurit. Ai, a do t'ishte e pranueshme kjo? Që ka lanë e kryes të administronin, e kanë pas dikur të administronin Turqit. A do t'ishte e logjikshme? Në histori, një PPP, edhe Turqit pa tjetër, kanë edhe ata mundësit për PPP, e bëjnë edhe ata. A rëntare, thot, kalane tepelenës, si me thanë, t'ju alem grekve, me PPP. A mund t'a administrojnë ata? Sigurisht që administrojnë, pa tjetër që administrojnë. Po a ka logikë, është e shëndetshme kjo. Është brenda logikës kombëtare. Kur i thua trashëgimi kulturore kombëtare, nën kupton që aty do, nuk do të jetë asgjë ndër kombëtare. Kur thua trashëgimia kulturore shqiptare, trashëgimi kulturore ADN-ja jon kombëtare, presupozohet, mendohet dhe është e sigurt që nuk mund të jetë asgjë ndër kombëtare aty. Përfshi edhe administrimin. Nuk mund të jetë, nuk mund të ekzistojë. Është e turpshme. Dhe nuk është problemi se këtë thon vetëm Arontare, që ka qenë ish drejtori i Butrindit, Nritan Ceka dhe shumë e shumë arkeolog tjerë dhe shumë e shumë lartësi të tjera të trashëgimisë kulturore, po jo vetëm arkeolog edhe po themi pjesë të trashëgimisë, por edhe poet edhe shkrimtar. Edhe si të them, edhe për i përjeshtoj politikanët, për njërës të letrave. A mund të pranonte bje fjala drejtora Golli që Butrindin të administrojnë me PPP? A për i kishtë mendimet e vjetra? A nuk mund të pranonte. Nuk mund të pranonin dhe një pjesë e madhe e letrave tona. A mund të pranonte? Unë kam biseduar në këtë studio edhe me Skënder Drinin, se si mund të pranojnë që në Shkodër të vinë të huajt edhe të administrojnë Kalan. Shte pa imaginushme. Ashtu dhe Butrindit. Të apësh grekve Bylis dhe të bëjnë historinë. Në ndodhi gjitha e fenomeni madhë me Vitorio Sgarbin. Që ta është helenizim edhe pa mendu mirë që aty ka. Shenjat e para janë ilire dhe u bënami. Cili do qofte e fondacion, sa do mirë qofte e fondacion, ai nuk ka mundësi që të ruaj identitetin tënd kombëtar. Sigurisht që nuk është e shëndetshme, as për mua nuk është e shëndetshme, që trashëgiminë tonë kombëtare t'ia lejojmë të huajve. Sado miq që ti kemi, sado shokë miq që ti kemi. Fondacioneve të huaja, për më tepër që janë shumë të zymta gjërat për t'i zbuluar se çfarë janë, kush është mbas tyre. Vetëm me logjikën se ata nxjerrin një, bin ata marrin fonde më tepër se sa nxjerrin, është edhe kjo tjetra. Dhe shteti ka hequr dorë nga administrimi, thotë ata e kanë administruar ato tuaj, tash unë s'kam punë, as mirë mbaj, as bëj. Sepse erdhi një moment që një drejtor aty, në kohën time, blinte acit dhe një muri 2200 vjeçar jitë acit për t'ja prish rranjët e degve dhe rëzoj murin. Imaginoni që të shëndodhë me trashëgiminë tonë kulturore. Nuk ra tërmet që të rëzohesh muri. Jo, një drejtor që i dukesh vetja i zgjuar i mençur blinte acit për deg rranjët të cilat dalin në muret e vjetra, sidomos në muret antike, dhe ja hedhë pa e sap, aja citi bën namin, shkatron dhe murin. Për të mos treguar pastaj mrekullira tjera, të mbulimit 3000 vjetëve histori me betone, për mirë rënimin dhe rëzimin, mos kujdesen e jashtëzakonshme, jo vetëm të antikitetit, dashësis, por dhe mesjetës. Dhe mesjetës vonë, shkatrimin e marrën qaftë të trashëgiminisë tonë kulturore, si nga privati, ashtu dhe nga shteti, i cili pa tjetër ka detyrën për derisa i shpall monumente për t'i mbrojtur. Kjo e fundit që vjen në bas dhënjes me
me qira, me koncesion të qebaptorve në kohën e ministres famshme Kumbaro të Butrintit, është një tjetër problemi madhi cili besoj do të rrezikojë edhe shumë parqe kombëtare tonët. Kala. Në qëfë se kalohet normalisht Butrinti në administrim, sigurisht do tentohen edhe parqe tjera, kala tjera. Edhe mos vinë e çuditshme ndonjëherë kur dhe kalan kështjellën e Shkodrës të administrojë një fondacion i huaj, i cili mund të shkruaj anglisht edhe mbas tyre janë pikërisht ish pushtuese të dikurshëm edhe ish armiqtë tanë që sot janë sigurisht miq, por që kanë boll për të administruar gjërat e tyre. Dhe nuk është nevojshme fare të administrojnë gjërat tona, trashëgiminë tonë. Edhe njëherë për përsëritje, dhe ky është momenti i fundit. Nuk ka mundësi që francezët kullën e Eiffel ta japin me koncesione ta administrojnë amerikanët. S'bën vaki. Ashtu si kundër nuk mund bëj vaki kur që murin kinez ta administrojnë japonezët. Ashtu si kundër nuk ka mundësi që Kremlinin hiq pjesën politike ose San Petersburgun, ish Leningradin, Ermitajin e ku dion, pjesë vjetra që ka, ti administrojnë Gjermanët, qofte dhe francezët, si më miqë që janë, nuk ka mundësi. Arenën e Veronës ta administrojnë Spanjolët, nuk ka mundësi, nuk ndodhë, nuk ta lejon kërkush, jo vetëm shteti, por edhe shoqëria. Dhe unë sigurisht që këtë diskurs e bëj më tepër për shoqërinë se sa për shtetin. Ky është një problem shoqëror, të zgjidhë shoqëria. Kjo nuk është politikë, kjo është trashëgimi. Pile nuk është as financë, është thjesht identitet kombëtar shqiptar. A është e shëndetshme që identitetin kombëtar shqiptar të administrojnë të huajt, që ofte dhe fondacion? Është e shëndetshme apo jo? Kjo është pyetja.